Aripash Tepelena është një nga figurat kryesore, qendrestare, edhe themeluse të identitetit të shqiptare, sidomos në krahinën e jugut të Shqipërisë, por me një rrezatim të gjerë edhe në krahinat e tjera të Shqipërisë. Ai është njeriu i cili për 40 vjet u bë aktor dhe faktor politik i shqiptarëve dhe që pas 300 vjet shurdhërie, pra që nga vdekja e Skënderbeut, për herë të parë shqiptarët ridalin sërish në literaturën historike, në literaturën letrare, në literaturën botërore, përmenden dhe Janina kthehet dhe i gjithë pashalloku i tij në një qendër të rëndësishme të diplomacisë britanike, diplomacisë franceze dhe diplomacisë ruse të kohës. Vetëm të mendosh që në fillim të luftrave napoleoniane dhe deri në përfundimin e këtyre luftrave, luftrave që edhe pak a shumë ndërtuan edhe hartën e re të shtetet e Evropës pas kongresit të Vienës, Aripash Tepelena bashkëbizetonte dhe ishte si një pal drejtpërse drejt edhe me Napoleonin, edhe me monarkun e Anglisë, apo qoftë edhe me princin Potemkin në Rusi. Dori, do doja të dija, okay, do vim te kjo pikë, do doja të dija më sakt origjinën e tij, nga vjen, nga se ku ka lindur, a kishte një prejardhje bejlerësh apo ishte një prejardhje fshatari të thjesht. Nëna e tij ka qenë me nam Hankoja, që atëherë pikërisht origjina e Aripash Tepelena ashtu si dhe gjithë jeta e tij është ndërtuar mbi një narrativ të tipit orientalist, si që quhet në shkencat e sotme që zbulojnë dhe studiojnë identitetin, në cilin shpeshherë ky njeri duket si një pasha, një njeri i thjesht bandit që vjen papritur në krye të pushtetit, nëna e babai vdes shpejt dhe nëna e ndihmon. Po babai i tij, për babain e tij nuk flitet fare në fakt. Babai i tij është Veliu, pra është Veli Pashtepe, është Veli Pashtepe Lena. Që emrin ja dha dhe një nga djemve. Ja dha emrit një nga djemve dhe nga ana e sëmës Hankoa ishte nga familja e njohur e Zenebelive të Konicës, të cilët ishin, le të themi, pashallarët dhe bejlerët kryesor që sundonin në Konicë. Vet Hankua ishte një kushurir me Ahmet Kurt Pashën e Beratit dhe ishte një nga familjet më të mëdha fisnike të cilët zotronin atë kohë. Aripash Tepelena, dhe pikërisht në këtë libër, unë kam cituar autorin e njohur grek Denis Skiotis, i ka shkruar 172-shën mbi origjinën Aripash Tepelenës të botuar në Kolumbia, në dokumentin që ai citon, që është i mitropolis së Gjirokastrës i vitit 1788, dërguar Habsburgëve në Vjenë, citohet dhe thuhet që Aripash Tepelena është bir i një familje toske, fisnike, toske shqiptare. Pra nuk ka asnjë kuj vogël përsa i përket origjinës së tij shqiptare. Babai i tij nga ishte? Babai i tij ishte pikërisht nga Tepelena, në atë vendin në të cilën ai kishte edhe kështjellën. Ai ishte një pasha me dy tuje, pra me Veliu, i cili zotronte nga viti 1759 deri në vitin 761, ishte në krye të pashallokut të Delvinës. Xhaxhaj, djali i Xhaxhajit të Veli Tepelenës, Islam Beu, pra ishte edhe ai një pasha me dy tuje. Dhe këta vinin nga një familje administratorësh lokale. Pasha me dy tuje, do të thonë gjeneral me dy uje. Do të thonë me dy uje, sepse tre tuje ishte pra maksimale, atë cilët ishin turqit e kishin marrë nga mongolët, ishin me bishtrat e kalëve që ata mbanin në për flamure. Aripash Tepelena, si të shikohet në vonë gravura, është me tretuje, do më thënë sepse në gjithë dhe një tuje, rangu më i lartë i ushtërisë. Edhe pse ndo njërë në folklorin tonë, për shumë, thuhet që zure një pasha me 7 tuje, i thonë rapo e kali, po këto janë hiperbolat që zakonisht ndodhin gjatë sa kohë. Kështu që fjalët të cilët janë zakonisht edhe që janë përhapur, jo një dervish nazif i ardhur vendosur në fshatin Beqish. Beqish është një fshat shumë i vogël për të mbajtur dhe të patur origjinën e kësaj familje. Edhe sot në Tepelena ai nuk është më shumë se 15-20 shtëpi. Sigurisht që qendra administrative ishte qyteti, ishte Tepelena lartë. Dhe këta ishin një familje të cilët vinin nga Meçohysajt, ishin një familje feudale e islamizuar, sigurisht, shqiptare, të cilët kishin bërë të mundur që të jepnin krahinës e Rrëzës, që fillon që në Beqisht edhe vazhdo në Dragot, edhe vazhdo edhe në Lekële, në
Hormov dhe të gjitha ande, disa fshatrave të lungjeris, si Kakozi, si Gjati, të jepin një mbështetje, si që kanë qenë rasti i feudalizmit të vonë në Shqipëri, por e të feudalizmi në mesjet, ku një njëri jepte një mbështetje krahinës, mblitë taksat, por që i përgjigje. Pra e gjithë kjo krahin, nëzirte diku rreth 2000 luftëtarë, që do të thotë që në fushatat osmane, në cilët merrin pjesë, krahinët e Peredës nxirrte 2000 luftëtar. Krahina e Beratit nxirrte 4000 luftëtar. Arriti deri në Berat pashallëku i tij? Pashallëku i tij arriti në vitin 1809 kur ai arriti dhe mori shtrirjen maksimale. Mori Beratin pas një konflikti të madh që kishte me familjen Vlora, me Ibrahim Pash Vloron, pikërisht një nga gjyshrit e Ismail Qemalit, edhe këtu është arsyeja për të sjell pak edhe në vedije pse elita shqiptare e kohës së mëvonshme, duke përmendur dhe Ismail Qemalin dhe Sami Frashërin, dhe të tjerë kanë mbajtur një qëndrim paksa refrektar, sepse duke qenë një pasha që kërkonte të centralizonte pushtetin, në radhë parë do të binte të gjithë familjeve fisnike shqiptare për t'i patur në xhakun e vet, kështu që kujtimet e dhunës feudale që kishin qenë mjaft që ndryshme në atë kohë, domethënë sepse nuk po flasim për liri dhe drejtat e njeriut në shekullin e 21, bëri të mundur që ky njeri të kishte këtë lloj imazhi edhe nëpërmjet popullsisë shqiptare.